Nisja kampionatit ka qenë mbar për ekipin e Vllaznisë që arriti të fitonte ndeshjen e parë ndaj Laçit, një ndeshje që shfaqi dhe grind në radhë kuçi bluve dhe kjo është pikërisht gjë që vlerësoi një nga titullarët e këtij ekipi, Ndriçim Shtupina, në prononcimin e dhënë për mediat. Normalisht kur fiton normal që i kënaqen, më shumë më kënaqen me grindën e skuadrës edhe me lojën, sepse kishim shumë raste. Gjithsesi do të rrimë kënd tok sepse kampionati është shumë i egër. Kisha pak emocione sepse kisha disa vide që s'luajnë këtë stadion. Me fillimin e lojës pastaj kalova, gjithsesi performanca ime kam mundësi me lënë më shumë, por në ndeshje të parë mirë është. Ka ndryshuar shumë lojtarë, por gjithsesi situata është e njëjtë, po të thosh, por gjithsesi skuadra ka më grind, ka më dëshirë. Nëse vazhdojmë kështu gjithmonë do të jetë mirë për ne edhe për skuadrën. Por gjithsesi nuk duhet më fol përpara sepse situata ndryshojnë. Ndërkohë i pyetën në lidhje me ndeshjen e radhës në Bylisin dhe objektivat e mëtejshme të Vllaznisë në kampionat, Shtupina është shprehur. Normal që ndeshje të forta, por gjithsesi unë mendoj që është ndeshje më e lehtë, sepse tash e dim çfarë duhet më bëj aty, kurse në Shkodër duhet lush futboll, duhet kërë rasti. Atje është shumë e thjeshtë, por gjithsesi është ndeshje shumë e fortë. Shpresojmë që të marrim pikë atje. S'mundem të fol përpara sepse çdo vit kena fol do bëjmë Europën, do dalim këtu, do dalim aty, gjithsesi ndrim me kam tokë, të marrim ndeshjet me radhë sepse është e vështirë me fol përpara. Skuadra shkodrane ka nisur prej së dielës përgatitjet për ndeshjen e radhës me Bylisin që do luhet të mërkurë në orën 16:00 në stadiumin e Dushmuçit të Ballshit, dhe objektivi i saj pa diskutim që do të jetë fitore kësaj ndeshje.